paktën nuk jam për mos të punësuar, jam shumë dakord, por me qenë efektiv ata që janë, pra me qenë në eficiencë. Eficiencë, paktën 100 punojës nga 496 s'dalin punë fare. E para. E dyta, numri i punojësve të pastrimit dhe shërbimeve është tejet, tejet, tejet i fryrë. Në të i punëtorëve të pastrimit. Numri i shoferëve të bashkisë është tejet i lartë ju jes e gjithë administratë dhe makina si keni sa keni shofera në dispozicion bashkisë. Për sa i përket nivelit pagave, një punojës i policisë bashkiake është në shërbim çdo ditë, çdo ditë, dhe ndryshimi me një punojës të zjarrfikëses të cilët pavarësisht se rrinë te puna pjesë 3 muaj janë punë intensive e tyre që vlen për t'u lavdruar për periudhën që kanë pas, por diferenca 1.200.000 lek të vjetra në rrogë për mendimin tim është tejet, tejet, tejet e madhe.